Die Hertha kann man dort. Schon Success. Die Hertha kann man dort. Përveç simbolikën që ofron ky muzej, përveç normalisht rëndësinë që ka ky muzej për qytetin e Shkodrës, sepse është i vetmi muzej faktikisht në Shqipëri që është i hapur në ambientin e një që ka qenë në funksion gjatë periudhës së diktaturës komuniste. Hapësira, gjithë hapësira që ne kemi këtu është e rekonceptuar e tjetë, kjo është një galeri, faktikisht është nërtu për qëllime muzeale, është një projekt i cili ka fillu në vitin 2010, në shkohë me mes bashkisë së Shkodrës, Ministrisë së Kulturës së kohës, normalisht për edhe provinë në Franceskonë, si që provinë në Franceskonë, në vërënarja e gjithë të rekurë për a gjithë hapsinë. Sot menagjimin e të tëjtë është në përbashkë mes një fondi që bashkia Shkodrë për a gjithë qdo vitë dhe lejës platformit që ka me provincin në këtë rast. Faktikisht është një aktivitet i cili për publikun ka filluar në vitin 2014, por pasi marrë të gjithë martimin, po se tipi por edhe mbledhja e rreperteve historike, janë familje shkëndrojnë ato të cilat në tepër kanë kontribuar në mënyrë argumentare, do të thonë për atë çfarë ke ekspozojmë këtu, por pjesa më e rëndësishme e asaj çfarë ne kemi është zona qelive, hapësira qelive, e cila do të strukturohet si pjesë e strukturës së vjetër, duhet thënë që ka qenë në shërbim këtu që në vitin 1946, pra, në kolegj, që ishte kolegji ku edukoheshin rrit dhe kishin dhe themin si edukus tyre, mësus tyre, agjëshfysin, atë dhatë kurtin, shumë figura franciskane të një mëkore të kohës. U këthyne vendin kërësor dhe themin të hetërsis, ose se dje sigurim shtetit. Tu kemi disa në këtë ekspozitor. Këtë kemi pjesa burgut. Pjesa burgut. Faktikisht kjo ka qenë dhe pjesa me dhe më të nëve, në njëjarit e vitit 1997-1998. Dhe i ka shkume të rëzma kumë e ishte vetë një cila më dëgjë 2-3 herë. Se ishte burgë dhe në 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 përdojnë dhe shtetit së komisariat policie. Dhe për fatë kesh kjo dhe në pjesa më dhe më kurë, se të në kërë në dhe në hetërsis. Pra, shdo drejtare ka qenë një dhe hetërsijet. Dera që vjen të administratën e sigurimit, po ka ajo dera aty dhe po ka një korridor i ngushtë i cili bën lidhje me llogat e hetësisë dhe me hapësirën e burgut. Ajo çfarë ne trashëgojmë sot dhe që është e rëndësishme është pikërisht kjo hapësirë këtu, e cila duhet të thonë është e ruajtur, e konservuar mjaft mirë në pjesën e brendshme të tyre. Siç ka qenë. Siç ka qenë. Pjesa e rëndësishme dyna është siç ka qenë. Ka shkrimin e murit, ka shumë gëdhënie të ndryshme që burgosurit i kanë lënë aty këra dëshmi të ndryshme, pjesa më e madhe normalisht është lutje drejtuar Zotit apo shkrimet e tij, emra, mbiemra, kalendar që shënonin ditë. Po ashtu kemi edhe disa çeli të cilat janë në formën e memorialit, sepse i kemi të identifikuar. Çelia këtu është çelia ku Azef Zefkumi në vitin 1968 ka kryer periudhën e hetërsisë disa muaj orë dhe më këtu pastaj në momentin që më marr dënimin e tij në gjyq. Po dhe këto ishin pjesë e komisariatit? Pjesë e komisariatit, po pastaj edhe pas vitit 90. Kjo është çelia ku ka qenë Maria Tuci. Maria Tuci është pjesë e listës së 38 martirëve të Gishës Katolike Shqiptare, vetëm ata janë praktikisht pjesë e kësaj listë dhe të është edhja e Dominiket Bektojës si kleriku i fumit i cili është pushkatu në diktaturë pra në vitin 1970. Pas ekzekutimit e Dominiket Bektojës nuk kemi mas në klerik të ekzekutum. Pas taj rrëptimi vazhdojnë, kemi dy qëli faktikisht të cilat janë referiu, le të themi në këtë formë me gazeta shtypit propagandës e kohës. Aty pastaj kemi një qeli e cila i dedikohet parullave apo sloganeve dhe originale.
originale, të cilat kanë qenë në përdorim normalisht në sheshe, në shkolla, në gjitha objektet që kishte Shqipëria atko, dhe në fund është dhe ka ushi ku për një periudhë kohë të shpërdorur si çeli hetuesi i trasëvojë. Ushi është një pozicion. Funksion gjithë bashkë para është institutën kujdes shkollë. Nuk kemi disa elemente të pikërisht pajisje të cilat janë në trashëguar apo këtu kuran dhe në shkollës. Këto kanë qenë në përdorim për torturë fizike, por edhe për torturë psikologjike, është një gjenerator elektrik, sepse elektroshoku ishte një nga torturat më përdorura të Kosova, dëshmi të shumë që kemi më autor të ndryshëm. Këtu pasojmë vendi ku burgosurit lidheshin, po lidheshin, rraheshin, pramat në pramat autentike të cilat kanë qenë përdorim gjatë gjithë kohës, ndërsa në pjesën e fundit janë dhe tualetet e burgut. Tualetet do të kenë zakonisht tualeti i fundit, po kanë tualeti ku mbaheshin ato që ishin në pritje të ekzekutimit me vdekje. Ky muzej si strukturë është muzej bashkiak, po? Si aktivitet, po, gjithë të drejtohet në bashkia shkollë. Pra, ka kërë një investim, edhe si investim fondesh në fillim ishte Ministria, mos të boshe, ka qenë Alibrum që në atë kohë Ministrë Kulturit, pra ka qenë një fond i Ministrisë e kohës, ka pas pjesërisht fond dhe bashkia. Bashkia Kosë. Ka pas akordin e tillë me provincën franciskane. Do të thonë që është një bashkëpunim apo një bashkëjetesë. Unë them shumë e mirë me to, pasi absolutisht. Pasi ato vetë, do të thonë janë kujdes për këtë hapsinë, por në periudhën kur kjo hapsinë ka qenë bosh, nuk ka qenë në administrimin asnjë. Mas në kështasë u praktisë, kjo ishte një grehin, le të themi, në qjellë hapur, ku çdo kush, ne ishim fëmijë dhe vinim lulim këtu, në atë kohë, dhe çdo kush mund të ndërtonte ditë. Por e veçanta është se ishte selia sigurimi, por ishte selia dekta, është shtëpia që po shohim në kur dalim aty, ka kanë në funksion, sot është si manastir. Ato e ka franciskanë sot? E ka franciskanë. Është manastir dhe jetojnë në 7 vërgjeshe të urdhërit Klarisë. Është urdhërit gjyët ishën Francesco dhe jetojnë vetëm në pjesën e mbrëmjes të tyre. Pra, nuk kanë kontakt me janë normalisht e trajtojnë si vend pelegrinazhi, sepse për vetë faktin që mund të libër variant ka shumë besimtar, të cilët vinë lutën dikush lezi që vi apo lutë. Kjo është një fjalë që ka një mesazh për atë shkollë për shkollë. Por ajo që ne të themi synojmë është që këtë vend je një qanër e mirë fillt edukimit, didaktike, për qytetit dhe shkodrës, je një qanër... Borin fajt, borin e shpiri. Gjithë prona, nërsa që të dhja për është për qëllë, është në Franciskanë. Dhe që në një gjithë Franciskanë? Jo, një gjithë në pedonale. Është në pedonale, është në dhjimë e tre kashë. Po faktikisht, këto janë sekvestruën 26, në rëmënimë të qeverijës kohës. Dhe si i njëri përmëri përshamë, si kolegi këtu ju se kërëstume për të përshamë, dikush banesë shtetërore, dikush kjo përshamë të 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 në degë, për shkodrë përshamë ka pas shumë burgjë, vitet e fara, të instalinë në rritë, ka pas në sentim të burgjë, dhe gjitha ka një prona kërruat, prona si e ishë, apo shpi familje dhe dhate si dhe bimoren, prona rëgë dhe ju rikëthyne, ju u përshtatën për përdorin e rinë, dhe se në për asi ku duhet pas parë që është akademi që ka pas dhe në shkëtë dhe shkëtë. Sa mjetë në bëjashtë janë në pas muzeo, në të që dushë me të muzeo në shtu... Po të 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 nevoj për ndërryrë, po dhe për t'im për një shqytim, në basë në atë frimën e muzeot Marrëdhënies. Se besoj që ka shumë mundësi që të bëhet akumë mundë me filmës të pjesë e hyrjes më ketë më shumë do
figurat dhe personave të shkurtuar, familje dhe me fotografi autentike, me... Nu am văzut. Dhe Shkoda është djeti në kuptimin e zjarit që undes për të përsëgutu fen, plus edhe elementet e tjerë që të ndërë me qytetin, jo thjesht klerikët, po edhe familjet. Po histori lokale, mund tjetë shumë desa në kuzëve pjesë në qytare në bëdë që da këtë një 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 Faleminderit. Faleminderit, mersi gjithnjëherë. Respekt. Faleminderit. Faleminderit.